Liridona ka lënë dëshmi për Naim Murselin. Policia i ka të gjitha bisedat. Liridona Ademaj duket se ka lënë dëshmi për Naim Murselin për veprat penale që ai ka kryer, jo vetëm kaq, por dhe për të gjitha gjërat që ai ka ditur dhe nuk ka dashur kur që të dalin në pa. Duke menduar se me vrasin e bashkëshortis të ti Liridona Ademaj, ajo sekrete do t'i marrë me vete, duket se ai këtu ka gabuar. Siç duket, Liridona Ademaj ka nuhatur diçka më parë përsa i përket këtyre tentativave të bashkëshortit të saj Naim Murselit dhe në bisedat që janë gjetur në telefonin e saj. Dhe jo vetëm, duket se çdo gjë po zbardhet dita ditës. Tashmë, Naim Murseli nuk është më person i pafajshëm pasi policia zotëron në dorë prova goxha të mëdha, të cilat Liridona Ademaj i ka lënë për policinë. Kastile me idenë që çdo gjë të zbardhet edhe pas vrasjes së saj.